Ndërkohë ka patur një zhvillim të rëndësishëm sot pasdite. Qeveria ka emëruar prefektin e ri të qarkut të Vlorës, ose më shkak, ose më sakt rrjedhja dhe ikja e fundit nga partia, rrjedhja e fundit e rëndësishme nga partia e Ilir Metës. Vangel Tavo, minoritar, deputet i suksesshëm, ka fituar dhe atëherë kur socialistët humnin dhe atëherë kur LSI-ja dështonte, Tavo gjithmonë ka arritur të fitoj. Por ai ishte shkëputur prej disa kohësh nga politika dhe sot është emëruar nga qeveria prefekt i qarkut Vlorës. Pse ka rëndësi kjo dhe pse kjo është një lajm që shkon për te Vlorës, bile dhe për te kufive? Kjo sepse në qarkun e Vlorës ne kemi një bashki e cila nuk ka një bashkiak, ka një bashkiak në detyrë, ka një bashkiak të zgjedhur, por të dy nuk janë në detyrë. Zoti Goro pritet me gjas shumë shpejt, ndoshta që nesër apo pas nesër të largohet nga zyra që ai e mban, për shkak se Fredi Beleri, cili është zgjedhur nga Himarjota si kryetar bashkie, gjendet në burg tashmë i dënuar për blerje, shitblerje votash. Çfarë mund ndodhi në momentin që Goro, Jorgo Goro, do largohet dhe ta lërë bosh zyrën e kryebashkiakut Himarës, aty ku për momentin nuk futet dot Fredi Beleri, kryeministri ka thënë do të presim vendimin e apelit. A mund ta zërë këtë vend të zyrë prefekti i një qarku? Pa dyshim raste të tilla ka qenë qarku i Shkodrës, qarku i Kuksit, qarku i Dibrës, ku prefektët kanë zënë përkohësisht dhe më pas dhe kanë kandiduar në vendet e kryebashkiakëve ndonjëherë edhe duke fituar. Sigurisht futja e Vangel Tavos në zyrën ku duhet ishte Fredi Beleri është një farë sinjali indirekt edhe qetësimi që jep qeveria shqiptare. Por pa dyshim, futja e Tavos në tavën e Himarës është një tjetër lëvizje e kryeministrit, i cili përballë një fuqie europiane, përballë një vendi që ka në dorë të vërtetë vetëm për integrimin, të luaj dhe të jap shah me mbret. Kjo ishte fjala e fundit për sot. Shihemi nesër në orën 8 deri atëherë nga Sokol Balla. Natën e mirë.